Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj u prit në një takim të veçantë në Selinë e Shenjtë në Vatikan nga shenjtëria e tij Papa Francesku. I shoqëruar dhe nga ambasadorja e Shqipërisë pranë Selisë së Shenjtë në Vatikan, Majlinda Frangaj, kreu i shtetit konfirmoi qëndrimin e Shqipërisë në krah të aleatëve perëndimor për zgjidhjen përmes dialogut, si e vetmja garanci për stabilitetin dhe zhvillimin e qëndrueshëm në rajonin e Ballkanit dhe më gjerë. Gjatë takimit u diskutuar për proceset integruese të Shqipërisë dhe mancimit të reformave për të mundësuar antarësimin me të drejta të plota në Bashkimin Evropian. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke referuar edhe lidhjes së Selisë së Shenjtë me Kishën Katolike Shqiptare. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke u referuar dhe lidhjes së Selisë së Shenjtë në Kishën Katolike Shqiptare në vendin tonë dhe në Kosovë. Presidenti theksoi vëmendësinë e angazhimit të tij për thellimin e bashkëpunimit, duke u referuar edhe lidhjes së Selisë së Shenjtë me Kishën Katolike Shqiptare dhe në Kosovë. Presidenti i dhuroi Atit të Shenjtë një pikturë të kishës së Rubikut, një ikonë e krishterimit shqiptar dhe një ndër kishat më të vjetra në Ballkan. Kreu i shtetit, gjatë vizitës në Selinë e Shenjtë, u prit edhe nga sekretari i shtetit, Kardinal Parolini. Bega e falenderoi për mbështetjen që Selia i Shenjtë i jep proceseve integruese të Shqipërisë, por edhe Kosovës.